gjykatës më 4 gosht. Gjykata, më thonë se nuk deshti të marrë vendim për arsye se nuk ishte e plotësuar me informacionet, dhe me 4 gusht, definitivisht, si pas gjitha gjatë se këtë vendosën, se këta firma nuk do t'jipën, po sot, sa pash në gjykatë, pash se do t'jetë problematike logo e qeverisë Kosovës, që është në film, dhe kjo ndoshta, do t'jetë edhe cak që nuk do t'jipën filmat, si do që të rjedhe, por filmi pa pes është shumë i vlerësuar që definitivisht mos tipon në Serbi, si të mos filmi i papest për arsye se ka më shumë arsye tjera. Dhe me këto po gjykoj që nuk pres në tonë në një ndryshim rrëth të di filmeve dhe fatet të tërë që të tipon në Republikën e Serbisë. Të kë filmi dytë nëse mbetet arsye e vetë me mos lejimit të shfaqjes e tyre stema e qeverisë e Kosovës në pjesën kur përmendëm pra sponsoruesit e filmit, do të pranoni që ta largoni vetëm që filmit shfaqet në publik? Jo, se unë jam profesionalist i kësaj pune dhe këtë pune e punoj me vite si aktor dhe kam qenë besnik gjithmonë dhe i ndjeshëm ndaj sponsorëve kudo që kam punuar dhe mendoj se është shumë e paarsyeshme që unë thashë edhe aty sikur një projekt ta merresh në Serbi ose domosdoshmë që vendoset logoja. Pastaj ky film është xhiruar edhe në pjesë të Maqedonisë dhe unë kam bashkëpunëtor një numër të madh kom aktor dhe unë mendoj që nuk e kam vlerësuar alo akoma decit për këto, po sot aty e teksova se nuk jam i gatshëm ta hek logon e qeverisë Kosovës, por që 16 që e kanë kërkuar, ato do ta si sugjerim, do ta kisha shtuar, por të kjo tjetra është diçka që na duhet të respektojmë. Duhet përsëri shkëputje me zotrin Veseli. Po, zotrin Veseli, mund vazhdoni. Mirë po, desha t'ju pyes nëse veç ka një vendim gjykatës që asë njëri nga filmat nuk lejohet të shfaqet, i keni mëndu modalitetet se si do t'ja bëni me shfaqin në këtyre filmave që ata të shkujnë deri tek sytë dhe deri tek se cili shqiptarë në Preshev. Keni mëndu format e tjera të shfaqes e tyre? Jo t'a zëmë për mes shtëpisë e kulturës. Sigurisht, unë kam bashkëpunëtor drejt për drejt edhe me produksionin e Maqedonisë, që kemi prodhuar bashkë këtë film dhe me ata, sigurisht, ndoshta do të ketë qasje në YouTube, por një periudhë një herë jo, por premierët e kam qëllimin e premierës, se këta filma nuk janë shfaqur akoma, këto në filma nuk i ka pa askush përpos meje dhe regjisorit dhe tashmo prokurorit dhe gjithë shtetit aparatit shtetëror, dhe këta, si pas gjitha gjasëve, premierë dhe para do t'jem në Prishtinë shumë shpejt, nesër do t'kem takim në orën 13 me kryeministrin e Kosovë, me ministrin e kulturës. Po, ministrin e kulturës në Kosovë, dhe sigurisht që do t'bisedojnë dhe është edhe më detalisht që ka tutje. Unë, jo dhëmë sinqerisht, jam shumë i lumtur për ta filma, që shqetësimi em ka qenë gjatë tërkohës që të arritë qëllimin e finalizimit me filma ashtu si që kam dashtur dhe kam dashtur super filma që shkartë të që